të thonë se nëse konsumon çdo ditë 30 gram vaj ulliri ekstra të virgjër, jo vetëm që të zgjat jetën dhe je i shëndetshëm, por gjithashtu edhe të freskon lëkurën e fytyrës, duke të ulur vitet që ke mbi kurriz. Me pak fjalë, është një botoks natural. Shtosh sipërfaqen? Edhe duam ta shtojmë akoma sipërfaqen. Do shikojmë mundësi tani për të marrë me qira. Toka të tjera, edhe të vazhdojmë. Je 80 vjeç dhe ke ende pasionin, dashurinë dhe energjinë të një djali të ri për bujqësinë. Si ka mundësi? Gjithmonë puna, njeriu e ban më të freskët, më të ri, si thosh, më energjik. Ndërsa, ndenja në vend, ta shpejton plakjen. 80 vjet, sa ndjen veten? Them se do të jenë të 60-tat. Te 60-tat. Pra të merresh me ulli, të merresh me bujqësi, jo vetëm që han mirë, por mbi të gjitha e ndjen veten më të ri. 20 vite më të ri. Kujtohet kemi pas një shokën tonë që rroi mbi 110 vjeç. Edhe e pyesja, si ka mundësi? Në kohën e zis, tha, unë anja përshesh me vaj ulliri. Dhe vajnë e ulliri kam nga gjithë jetën, tha. Sepse është në vend me zonë ulliri që ka pas ulliri. Dhe e tregoj që jetë gjatësia që që jo vetëm e mirë, por e shëndetshme. Të prodhosh një vaj ulliri ekstra të virgjër, kërkon që ta vjelësh ullirin në kohën e dur, siç është ky ullir që kam unë në duar, i cili nuk ka arritur pjekurinë maksimale. Por nëse ky ullir do të qëndronte edhe një javë në pemë, do të prodhonte vaj ullir cilësor, por jo ekstra të virgjër. Në Shqipëri numërohen afërsisht 12 milion rënj ulliri. Le të themi që kjo kulturë bujqësore mund të kthehet në një potencial të mirë ekonomik për ullirin si dhe për vajin e ullirit. Viti 2022, edhe pse që është shumë i suksesshëm në prodhim, na tregoi që ne patëm probleme për eksportin. Ne ende nuk kemi arritur të kemi një trend made in Albania të vajit të ullirit. Kjo duke parë që ky produkt nuk ka zënë një vend në raftet e supermarketeve europiane. Si mund të ndryshojmë në këtë realitet ose këtë qasje? Duhet ta bëjë fermeri apo politikat e tjera bujqësore nga institucionet përgjegjëse? Fatkeqësisht akoma ne nuk jemi në shfrytëzimin maksimal të këtyre potencialeve, sepse vjetra e përsëri jo neglizhencë, por fermerët akoma nuk po e konsiderojnë si një kulturë me përfitueshmëri shumë të madhe ekonomike. Aktualisht në Shqipëri prodhohet një sasi rreth në vlerat rreth 100.000 deri në 150.000, 160.000 ton vaj ulliri, varet nga kushtet klimatike, nga sezoni. Mbaj mend që para 2 vitesh ne patëm një super prodhim ku u vure edhe një farë vështirësie për sa i përket shitjes, por ajo që un i bëj një thirrje prodhuesve, fermerëve, patjetër është nevoja për të bashkëpunuar. Është nevoja për të bashkëpunuar sepse ky produkt duhet që të konsiderohet për qëllime eksporti. Ne aktualisht të shifrat për vitin e shkuar konfirmojnë rreth 7500 ton eksporte. Fermerët, prodhuesit duhet patjetër që të shkojnë në një qasje tjetër. Është e pamundur që ai që prodhon edhe duhet të përpunojë edhe duhet të shesi. Duhet të mbaroj puna e fermerit në momentin kur ai dorëzon ullirin tek fabrika e përpunimit. Dhe këtu duhet merret pastaj një aspekt tjetër, pra përpunuesit duhet negociojnë pastaj për ta shitur këtë vaj për eksport apo për prodhim të gjerë. Për të njohur cilësinë e vajit të ullirit, veprohet ashtu si me verën. Pasi e provojmë, vendosim në punë të gjitha shisat tona. Dhe se si ta bëjmë këtë, na e tregon diplomati që la Europën për të marrë me pemën e lashtësisë.
Ekspertët O'Learit nuk janë vetëm ata që kanë një moshë madhe, por kemi edhe djemë të rinj. Olti është 38 vjeç, ka lënë Koloseun e Romës, ka studiuar në Itali dhe vetëm para pak vitesh është kthyer në Shqipëri. Për çfarë? Për të marrë me O'Learin dhe vajin O'Learit. Olti, më thuaj pak njëherë si ta dalloj unë një vaj O'Leari të mirë. Atëherë, që ne të dallojmë një vaj O'Leari të mirë, radhë parë duhet të nga mënyra e vjeljes. Në momentin që ne bëjmë vjeljen gjatë gjithë ditës, duhet nëse s'bën që ne ato produkt të çojmë direkt në fabrikë dhe ta përpunojmë. Po. Sepse lejohet deri 24 orë ose 48 orë, se më pas kokra e ullirit fillon dhe vetë dekompozohet. Degradojnë vlerat ushqyese. Olt, unë dua të di se si të dallon një vaj të mirë ullirit cilësor nga ai që është falsifikuar. Si mund të arrijon ta bëjë një gjë të tillë? Si konsumatore thjesht. Ka disa mënyra që ne mund të arrijmë ta dallojmë. Sepse nëse vaji ullirit nuk ka përzierje, ai nëse ne mund ta fusim në frigorifer dhe ai ngrin ose nga ngjyra, nga aromat. Sepse një vaj i bërë i freskët extra virgin ka tre karakteristika. Ka aromën, ka ngjyrën dhe pikantecën kur ti e kalon, domethënë freskinë, atë freskinë pikantecë. Ne duhet të pak amaro, domethënë pak hidhur ja i quajmë. Kur je kthyer nga Italia, kur ke shkuar në Itali, më tregu pak për historikun tënd. Atëherë unë në Itali kam pas shkuar për studime, pasi kam mbaruar shkollën e mesme pedagogjike dhe më pas kam fituar borsa di studio për shkenca politike, dega ekonomi institucionesh. Edhe kam studiuar rreth 2 vite 3 vite për motive familjare dhe për motive të punës që kemi hapur këtu. Të fabrikës për punimin të vajit të ullirit. Detyrova të punoj edhe të punoj për të realizuar këtë. Edhe jam kthyer diku 32 vjeç. Si ishte kur i kthimi yt, pra nga Roma këtu në Roshnik? Rikthimi ishte pikërisht ulliri. Domethënë fruti. Po, jo, ndihem shumë i kënaqur, shumë i lumtur dhe shumë krenar për këtë që un kam arritur. Sa rënë ulike? Unë vetë si fermer kam diku të 600 stacin të bim ulliri. Dhe sa vaj arrin të marrë është ti? Unë me këto bim ka raste, sepse viti nuk i ngjanë dhe prodhimi ndonjëherë është i dobët, po ndonjëherë është dhe... Një mesatare, diku të 3 ton, 4 ton vaj, le të themi. Aty tek rënjët e ullirit në Beratë gjetëm dhe një bim tepër të çuditshme, të cilën nuk e kishim ndeshur kurrë më parë. E bukra e emisionit Bakti e Bujqësi është se kudo që unë shkoj zbuloj një bim të re. Ju ndoshta nuk do ta besoni, por unë sapo shkula domaten më të vogël që ju keni parë ndonjëherë. Dhe disa është e madhe, sa një kokrë bizele, kjo është domate e egër, por se si ka ardhur deri këtu në ullishtat e Beratit, do të na e tregoj i Sufi. Ta provojmë edhe se çfarë shije ka. Është më ëmbël se domatet e zakonshme. Ja dhe domate e jeshile, për të bërë turshi. Ja dhe se si duket e pjekur. Ja dhe lulja, pse ku edhe lulja. Jusuf, si ka arritur kjo domate deri këtu? Po të shikojmë në Talibandin, bim të egra i gjejmë shumë prapa dhe vetë shtojen, e ruajnë ata, ku qenë birëse. Dhe domate egrë që po gjejmë dhe këtu, është një kultivar i prapa shumë edhe në oborët e shpive tona, në bashkë e gjejmë kudo, shumë bim të tjera të egra. Kjo ka vlera ushqyese dhe këtu po të shikojmë ngjyrën të këtyre në ngjyrë portokalli, po kemi edhe me ngjyrë të errët të këtyre. Edhe lullet janë identike të domates egrë. A mund të shartojmë në këtë domate? Këtë domate mund të përdorim shumë për të shartuar dhe për të bërë kryzimin e bimës domates për të kryuar kultivar të rinjë. Betë për njëzimi i lullet me domaten që duham në vetë tjetër dhe darim të nëzirim i domate të rinjë i bri të ri, por kësa i ka tregusit ushqimor të mirë, ai do të prapë si kultivar i ri, certifikohet si kultivar i ri dhe
vazhdojnë të shumëzohet. A është kjo domatja me kokrën më të vogël në botë? Po, po, më të vogël kjo është. Kjo është. Shikoni, njuni pak me domatën me kokrën më të vogël në botë. Sa duket në dorën time? Imagjinojni vetë se sa e lehtë është dhe sa e vogël. E ku e gjen? Në Berat. Siç e tha dhe agronom i Sufi, nëse keni parë deri më tani domatën ngjyrë të kuqe, portokalli dhe jeshile, shikoni pak edhe domatën ngjyrë të zezë. Kjo kishte një shije pak më ndryshe se të tjerat. Ishte më tepër ëmbël. Ngjason shumë ngjyrën e ulirit që sapo vilet. E bukra e bujqësisë në Shqipëri është se kjo tokë prodhon gjithçka. E ne jemi me fat që shijojmë frutat dhe prodhimet me një shije kaq të veçantë. Dhe në fund të ditës vjen koha për pak ushqim, pasi le të themi që një ditë e lodhshme, punën e filluam herë dhe po i mbarojmë tani në mbrëmje. Në një pjatë këtu në vendin tonë gjen një Shqipëri të tërë. Vaj ulliri Berati, buka e përgatitur me gruarin e fermerëve të Lushnjës, me limonin e xarës së Sarandës dhe me djathin e lopës së Veriut, si dhe me pak rigon nga Vlora. Na bëft mirë, bukve e ulliri dhe djathë. Pas vjeljes së ullirit, radhën e ka për punimi i tij. Sekreti për të nxjerrë një vaj ulliri të mirë ekstra të virgjër nuk qëndron vetëm tek variteti në fushë dhe koha e vjeljes, por mbi të gjitha edhe tek fabrika e vaj të ullirit. Unë këtu jam me Paridin. Paridi është një djalë i ri i cili ka lënë Kanadan pikërisht për vajin e ullirit. Parid, për çfarë ke përfunduar studimet dhe si ka mundësi që ti u riktheve? Tani, unë kam një vit e gjysë që jam rikthyer nga Kanadaja. Studimet i mbarova për inxhinieri elektrike. Është deri diku jashtë profilit ky investim dhe kjo si përmarrje që kam marrë. Por duke qenë se jam lindur në Berat, rritur në Berat me frymën e ullirit, e vajt ullirit, dhe detyrimisht e kisha një kënaqësi shumë të madhe që t'i hyja kësaj fushë, sepse detyrimisht lind pasioni rrugës. Çfarë sekretesh duhet për një vaj ulliri të mirë? Unë vërtet e ceka pak më parë që ka të bëjë shumë dhe fabrika. Teknologjia e fundit jep rendiment më të lartë, qoftë në litra, në sasi, në volum dhe ashtu në cilësi. Dhe çfarë kujdesi duhet patur? Kam dëgjuar shumë për temperaturën e ujit, çfarë uji duhet? Kemi vënë filtra të posaçëm. Përse? Po ndodh që uji mund të jetë pëlqeror, mund të mos jetë i përshtatshëm për punimin e fabrikës, që të nxjerrë domethënë aciditetin e duhur të vajit kur filtrohet. Dhe për këtë arsye vendosen filtra. Pastaj ka të bëjë shumë edhe temperatura me të cilën ti e punon. Neve fabrikën tonë e punojmë me 27-28 gradë. Dhe sa më ftohtë të jetë uji të cilin ti punon fabrikën, cilësia detyrimisht dhe me lartë e vajtë ullirë. Atërë, që ta dini, si funksionon në fabrikë? Fermerët cilin ullinë dhe depozitohen në këto koshat të më dha, dhe se cili fermer ka dhe etiketën e emrit, vjen dhe mbarë radhën këtu për të futur me njëherë ulliri tek vëndi i posaçëm atje, deri se të dali vajtë. Du të dini që kjo punë vazhdon gjithë natën ose 24 orë. Dhe në fund të ditës ja vlen, për çfarë? Për të marrë vajin e ullirit ekstra të virgjër. Tani jemi gati të prodhojmë vajin e ullirit më të mirë në Shqipëri.
procesi i vajtur lirit që të vite deri në këtë produkt final në fabrik u desh një orë. Dhe kë është vajtur liri i kësaj vjetër dhe tradita e do që sa po të dalë të provohet. Aleksandra. Gëzuar, ta në hasin dhe ta shiojnë.